Rëzimi që sharaki presidenti Joe Biden në shkallët e avionit presidencial shtëpia Bardh gjen fajtorin. Një zëdhënëse shtëpisë Bardh ka dhënë sot një deklarat mbi rëzimin që sharak të Joe Biden në shkallët e avionit presidencial Air Force duke thënë se ishte mot me shumë erë. Zëdhënëse shtypit u ka thënë gazetarve brenda avionit presidencial se edhe ajo vetë gati ishte rëzuar nga era. Ishte mot shumë erë jashtë. Edhe unë dëshurëzova duke unë gjitur shkallët. Ka thënë ajo, duke shtuar se nuk ka arsye për shqetësime mbi shëndetin e Joe Biden pasi ai është në 100 të formës. Sipas shërbimit meteorologjik amerikan, zona e Maryland është përshkruar nga era me shpejtësi 30 deri në 40 km në orë. Por gjithsesi, errat nuk penguan avionin të ngrihej për udhëtimin e tij drejt Atlanta, ku Biden do të takohet me liderët komunitar pas masakrës me 8 të vrarë të komuniteteve aziatike në 3 qendra masazhi. Shefja e komunikimeve të shtëpisë Bardh shtoi më tej për incidentin me shkallët. E di që njerëzit e panë presidentin Biden të binte duke u ngjitur në shkallë, por jam e lumtur të raportoj se ai është mirë dhe nuk ka nevojë për kujdes nga grupi mjekësor që udhëton me të.